I dashur publik, ju në gjatë jeta, mirëmbrama ose mirë ditës, po di qysh e keni orën e orarin, vetëm deshta me ju njoftu që sa po e kena votu një shkrim, lidhur me një vendim të Këshillit të Mediave të Shkruara të Kosovës. Ai është një vendim i cili konstaton shkelje të gazetës Metro, pas ankesës tonë të deponuar, lidhur me një pretendim të tyre, ku ata bashkë me gazetën Journal të Fitim Çekut, i cili është i lidhur me Ramush Haradinajn dhe Daut Haradinajn, edhe është gjithashtu shërbëtor i Richard Grenellit, ku dokumentat të cilat na i kishim paraqitur në prill të vitit 2024 si të fabrikuara nga Halit Sahite dhe Milaim Zeka, që janë përpjek me i përdor si karrem për me ndërtu kompromat ndaj neve, mas verifikimit na i kemi konfirmuar që ato janë falsifikat dhe i kemi botu si të tilla. Tash Fitim Çeku e ka riciklu atë story, ka thonë që Vudi Gjimshiti ka publiku dokumente të falsifikume si sulm ndaj Richard Grenellit. Qashtu qysh edhe kemi analizu që ka qenë plani i tyne, tash këta e kanë nis planin e tyne me e zbatu, por nuk kanë mundësi me na sulmu, sepse na kur i kemi botu ato dokumente, i kemi botu si të falsifikume, i kemi tregu publiku që këto janë dokumente të falsifikume, edhe këto janë dokumente të cilat janë përdorë si karrem në një përpjekje për me mbind mu me i botu, edhe kur kanë dështu me mbind me i botu, kur kanë kuptu që na kena marrë vesh janë të falsifikume, na kanë ofru pare për me i botu me pagesë. Atë që ka ne kemi mujt me dokumentu si ofert, ka qenë 5.000 euro, sepse e ka shkru Halit Sahita në mesazh, prandaj na e kemi konstatu edhe raportu si ofert 5.000 euro prej rrjetit kriminal. Mirë po në telefonat, audio, dëgje, audio komunikim me Halit Sahita, Halit Sahita e thot munësh nëse don deri në 200.000 ma nalt, lirisht veç kallzoj çmimin sa pe don, na të pagujna. Veç botoj ti qëto dokumente. Na kuptoj që kemi refuzu, e kemi hulumtu krejta zhvillimet lidhur me Halit Sahita, lidhjet e tij me Milaim Zekën, lidhjet e tyne me Fatmir Shehollin, me krejt këtë rrjetin kriminal pro Moskovit, pro Beogradas, dhe pastaj kemi botu një seri artikujsh hulumtues të cilat i kanë ekspozu operacionet e tyne përpjekse, jo vetëm për me u përpjek me më korruptu mu dhe me ndërtu kompromat pastaj me më fut në rrjetin e tyne, por edhe me u përpjek me më fut mu në rrjetin e atyne njerëzve të cilët do ta sulmonin drejtësinë e Kosovës. Ja, këto të gjitha story që kanë bëjnë me Halit Sahitaj dhe ngjarjet ku Halit Sahitaj i jep kontribut këtyre zhvillimeve. Dhe këtu është tregimi i parë i botuar, siç e shihni, në prill të vitit 2025, edhe ja ku janë edhe dokumentet. Ja ku është vlera 5.000 euro që ku thot. Dikush thot të jep 5K. Edhe ja dokumentet. Na i kemi identifiku si fals edhe i kemi raportu. Po kjo është material hulumtues që është botu në prill të vitit 2025. Ndërkohë që Gazeta Metro e Valon Sylës, ju kërkoj ndjesë artikulli i gabuar, të cilën na e botuam, sapo e botuam materialin ton, që është ka thot Gazeta Metro, për të njëjtit material. Thot Vudi Gjimshiti merr dokumentet e falsifikuara për ta sulmuar ambasadorin Grenell. Shikoj. Dhe e qesin përgjimin që e kanë bo këta me Halit Sahitajn, ku unë flas në telefon me to, edhe mundohen me e manipulu edhe me interpretu se gjoja unë kokna pajtu me Halit Sahitajn për një botu material të falsifikuar, që do më thonë nuk është e vërtet. Na i kemi një kopje të një numri të madh të materialeve dokumentuese të audio incizume, i kom botu në një video për këto, po nuk po du më ju lodh ma tepër. Po ajo që ka po du më ju tregu është që Këshilli i Mediave të Shkruara të Kosovës e ka konstatu ankesën tonë të dokumentuar si legjitime, si të drejtë, edhe rrjedhimisht e ka aprovu, edhe ka hedh poshtë atë që ka bo Gazeta Metro. Arsyen pse Gazeta Metro boton materiale të tilla ka të bëjë me faktin që Valon Syla është një prej operatorëve të SHIK-ut, ne e dim këtë me siguri, kemi burime të shumëfishta, jo vetëm në Kosovë, disa prej njerëzve të SHIK-ut të cilët kanë vendosur për arsye të tyre të problemeve që ata duan me i qëru me SHIK-un, kanë vendosur me fol me neve, por kemi materiale e informacione të besueshme edhe ndërkombëtare që Valon Syla i ka shërby SHIK-ut vrastar gjatë gjithë kohës sa ka nejt në Beograd. Se nëse nuk e dini ju, Valon Syla, derisa nuk është shfaq në hapësirën e tregut mediatik të Kosovës, ai ka qenë në Beograd. E Syla tash normalisht që prodhon materiale të rrejshme goditëse ndaj meje, sepse e ka garant detyrë të caktuar prej SHIK-ut, sepse kreu i SHIK-ut, një prej krerëve kryesor të SHIK-ut, Elmi Reqica, ka fillu me u dridh nga fakti që ne jemi duke i gjurmuar, hulumtuar antarët e rrjetit të tij kriminal të SHIK-ut dhe jemi duke i zbuluar detajet që kanë të bëjnë me operacionet vrastare klandestine të SHIK-ut në Kosovë, ku ata dyshohen që janë përgjegjës për vrasjet politike gjatë dhe pas luftës në Kosovë. Është trishtuar aq shumë Elmi Reqica sa që e ka bo një padi të rrejshme, ku ai rrejshëm pretendon se, thot, po e citoj, thot, Vudi Gjymshiti, thot, ka kërcënuar familjen time dhe mua. E pas na kërcënuar në ato dhe familje qyshë pas na kërcënuar, tu veç tu kallëzu të vërtetën, a? Po unë e kuptoj, do të thonë që e vërteta trishton ato. Kështu që është e vërteta është gjithmonë kërcënim për njerëz që janë të marrë me punë të pahishme, me punë jo ligjore, me punë kriminale. Edhe është e kuptueshme një deklaratë e tillë. Po në kuptimin ligjor, në kuptimin logjik, nuk ka kuptim, sepse unë jam një gazetar i cili po i hulumtoj dhe po i botoj këto materiale. Kaq kisha rreth kësaj teme, ju që jeni të interesuar me lexu materialin, liri shkoni te Kronikat e Barutit, e keni te seksioni Kronik në media, edhe aty e keni mirë të sqaruar krejt këtë situatë. Ajo çka du t'ua tërheq vëmendjen është edhe një material tjetër interesant që kemi botu sot. Është që ky. Kongresi Amerikan e vë nën lupë Edi Ramën për narkotrafik dhe represion politik. Ky është artikulli që kemi botu sot. Është shumë interesant që është një kërkesë zyrtare, do të thonë, e Kongresit Amerikan për me u hetu shteti shqiptar si lehtësues apo administrata e kryeministit Rama si lehtësues e operacioneve të narkotikut, por edhe me u hetu edhe me u konfirmu nëse është duke bërë e represion apo shtypje të drejtave politike dhe të drejtave njerëzore në Republikën e Shqipërisë. Kjo iniciativë e kongresistit amerikan republikan Joe Wilson ka nisur, ta shoh datën, goxha herët, po tash e shoh edhe datën kur është bërë deponimi. Me 25 qershor. Me 25 qershor, na e kena pas materialin diku rreth 29 qershor, prap na ka sjell një burim tjetër ditëve të fundit, edhe jemi marrë me materialin, mirë po arsyen pse kemi hesh deri me tash, ka qenë për me vëzhgu nëse mediat dhe figurat e ashtu quajtura figura që po na thonë se janë analista, të cilët rrejshëm po e akuzojnë kryeministin Kurti se na i prishi punët me Amerikën, duke qenë se arsyen e mospajtimeve të tija me disa prej kërkesave të State Departmentit Amerikan ka të bëjë pikërisht për mbrojtjen e integritetit dhe sovranitetit territorial të Republikës së Kosovës dhe mbrojtjen e interesave të Republikës së Kosovës. E ato marrëdhënie përkundër kundërshtimeve të zotit Kurti, ato marrëdhënie nuk po prishen, nuk janë prish. S'ka ku një farë fakti konkret që janë të u prish këto marrëdhënie. E vetmi. Vend ku prishen këto marrëdhënie është koka e këtyre analistëve që po dalin në televizion. Por me sa duket, siç na tregoi edhe një raport i TV Dukagjinit, koka e tyne nuk është vetëm për shkak që ata e kanë gabim duke mos e kuptuar se si funksionon politika. Po del që ata kanë instruksione prej Beogradit mbase për me paraqit qeverinë ose administratën e Kurtit si administratë kërcënuese për marrëdhëniet shqiptaro-amerikane. Sepse, siç dolën mesazhet e spiunes serbe, që kishte marrë nga BIA serbe, aty shkruaj, domethënë, që një prej operacioneve që duhet mu shty, është që me paraqit Kurtin sa ma shumë si kërcënues i marrëdhënieve shqiptaro-amerikane. Edhe kështu po thonë, unë menova, me që Kongresi Amerikan ka fillu një iniciativë, ky nuk është koment, të keni parasysh, nuk është koment i një politikani amerikan, nuk është një deklaratë politike, është kërkesë për me u hetu, është në protokoll shtetnor, është tjetër muhabet, dhe më kjo është shumë serioze. Edhe tash të shoh nëse analistat e meqëm, apo thojnë që Rama po i prish marrëdhënie shqiptare-amerikane, apo po i kërcënon marrëdhënie shqiptare-amerikane. Ata s'po thojnë, se dokumenti është publik për 25 qershorit, e tash është edhe ma publik edhe për 7 korrikut, sot ku na e vendosëm me nxjerr materialin publik. Gjithsesi na këtë temë do të vazhdojmë ta trajtojmë edhe ta ndjekim. Jemi në komunikimi edhe me kongresmenin Joe Wilson, ku pastaj besojmë që nëse ka relevancë të nevojshme, të arsyeshme editoriale, do ta intervistojmë kongresistin amerikan, edhe do ta diskutojmë këtë temë, do ta shtjellojmë më thellë. Nëse kuptohet editorialisht e shohim të rëndësishme që ajo të bëhet, edhe kuptohet nëse kemi edhe mundësi kohore, sepse siç e dini unë duhet me punu edhe në punën time të përditshme, që po ashtu jam gazetar, nuk kam ndonjë punë tjetër. Po kjo puna e kronikave të Barutit gjithashtu e kërkon kohën e vet ekstra. Kjo është situata. Pra, Komisioni i Mediave të Shkruara të Kosovës ka konstatuar dhe konfirmuar ankesën tonë dhe gazetës Metro të Valon Sylës. Unë pres sulme që këta të vazhdojnë të më sulmojnë, siç e dini, kam shpalosur dhe ekspozuar dosjen e Hagës, sepse kjo ka qenë jetësisht e rëndësishme që publiku ta din. Njëkohësisht që dosja e Hagës të mos shpaloset për publikun ka qenë luftë speciale e Shikut Vrastar, sepse Shiku Vrastar dhe strukturat e saj të udhëhequra nga Hashim Thaçi zhvishen cullak përballë publikut se çka kanë bo. Siç po e dini tashmë ju del cullak edhe rrena që kanë thonë se Thaçi dhe të tjerët po gjykohen në Hagë për shkak që luftuan si çlirimtar për ta çliruar Kosovën. Jo, jo. Janë në Hagë për shkak që luftuan si çlirimtar për ta çliruar Kosovën, janë në Hagë për shkak që kanë vrarë shqiptar. Për shkak që e kanë sabotu çlirimin. Për shkak që kanë vrarë luftëtarë të lirisë, kanë vrarë politikan, kanë vrarë kokën politike të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, i kanë vrarë themeluesit e saj, i kanë bo puç ushtrisë çlirimtare të Kosovës, tana e kanë marrë drejtimin e saj edhe e kanë çu qysh ju kanë thonë instruksionet e Serbisë nëpërmjet shërbimit sekret francez. Ta keni parasysh, Hashim Thaçi nuk është rekrutu drejt për së drejti prej Serbisë, është rekrutu nëpërmjet shërbimit sekret francez. Shërbimi sekret francez, pra shteti, politika zyrtare franceze e administratës së presidentit Jacques Chirac të asaj kohe, kur na e kemi analizu, ka qenë 100% në vite plot me interesat e regjimit gjakatar dhe gjenocidal të Millosheviqit në Beograd. Na kemi gjetë madje dokumentime të raportuara që Jacques Chiracu apo administrata e tij ka qenë aq pro Millosheviqiane sa që i ka sabotuar edhe operacionet e intervenimit humanitar të NATO-s në Kosovë. Kur i kanë ditë francezët se ku ka me sulmu ku ka me bombardu NATO-ja, ja u ka çu informacionet Serbisë edhe ju kanë thonë tërhiqni forcat prej kësaj pike se keni me u sulmu. Domethënë, kjo është e vërteta. Dhe Hashim Thaçi si puçist ndaj UÇK-s, ushtrisë tonë të lavdishme çlirimtare, që ka hy me dhunë edhe i ka vra, ka orkestru vrasjen e krerëve të saj, kokave të saj politike, tu ja nis me Behadin Allaqin e të tjerët, E ka vazhdu luftën speciale kundër çdo patrioti shqiptar që është identifiku prej Serbisë si kërcënim serioz për interesat e Serbisë në Kosovë. Duhet ta keni parasysh që edhe lufta speciale e Hashim Thaçit ndaj Albin Kurtit, sa ka qenë aktivist, ku është përpjek për me e etiketu Albinin si terrorist, pastaj me e fut në burg, ka qenë pjesë operative e Serbisë, sepse Serbia e ka parapa që Albin Kurtin që se kontrollon, nëse ai vjen në pushtet, ka me qenë kërcënim serioz për interesat e Serbisë, qysh edhe u dokumentu që është, sepse sa po erdhën në pushtet të Republikës Kosovës, ai filloi me politikat e tij shtetënore, të cilat mëtonin shkëputjen e Kosovës nga Serbia dhe deinstalimin sistematik të kthetrave të Serbisë të cilat i kishte instaluar Hashim Thaçi dhe shokët e tij gjatë gjithë kohës mas luftës duke i nënshkruar marrëveshjet ndërkombëtare në favor të Serbisë vazhdimisht. Dhe na e dimë që aktivistët të cilët kanë qenë rrezik serioz për interesat e Serbisë, por edhe për interesat e Hashim Thaçit, qofshin edhe politikan, në momentin që janë fut në burg janë vra. Është rasti i Astrit Deharit, ka raste plot të tjera. Ka raste E kujtohet edhe Elvis Pista u pat vra, edhe shumë e shumë të tjerë. Domethonë, nëse Albin Kurti kish me suksesshëm kish me u izolu në burg, unë dyshoj që do ta kishin vra edhe atë në burg. Qëta shqiptar. Pra qëta shqiptar që janë sot në Hagë, janë pjesë e operacionit të luftës së shqiptarëve kundër shqiptarëve me instruksionet e Serbisë. Qështu po na tregon Haga, Qështu po na kanë tregu neve shumë dëshmitarë si redaksi, kur e kemi hulumtu, uh, material, kur e kemi botu materialin diku më shumë se 12 mujor hulumtues, që quhet skema e vrasjeve politike të Hashim Thaçit. Të gjithë ju njerëz që e doni Hashim Thaçin, kapni lexoni dosjen e Hagës, e di që e keni anglisht, po lexoni kronikat e Barutit edhe unë ne jua shtjellojmë qartësisht se çka bëhet fjalë aty. Është domosdoshmërisht e rëndësishme që ta kuptoni sepse ju duhet me e ditë kënd po e doni edhe pse po e doni. Nëse vërtet po e doni Hashim Thaçin me patriotizëm, dini që s'ka patriotizëm te ai njeri kurgjo. Qëto janë qysh po e dëshmon Haga, qëto janë mendimet mia, qysh e kanë dëshmu shumë dëshmitarë të cilët na i kemi intervistu si redaksi ku e kemi bo hulumtimin e vrasjeve politike të mas luftës në Kosovë. Ta keni parasysh janë vra edhe gazetarët, janë vra politikanët, është bo edhe tentim vrasje dy herë ndaj presidentit Rugova. Prandaj është jetësisht e rëndësishme t'i lexoni këto materiale, t'i shtjelloni, t'i flesni me njëri tjetrin dhe ta kuptoni se këto janë probleme serioze me të cilat ne do të përballemi nëse nuk e pranojmë realitetin ashtu siç është, edhe nëse nuk veprojmë përballë realitetit ashtu siç është, se në atë në çfarë besojmë na. Nëse na ti si person beson që çka ka bo Hashim Thaçi është në rregull, favor të Serbisë, këtë është në rregull, ti ki drejt me besu qashtu, mirë o puna, vazhdoj e mbështet Hashim Thaçin. Ama nëse je shqiptar që je patriot, edhe e lexon se çka ka bo Hashim Thaçi, ti duhesh me ndryshu menim sepse faktet janë të atilla. Nuk mundesh ti me vazhdu me mbështet Hashim Thaçin duke qenë se një njeri dokumentueshëm ka nis luftën e shqiptarëve kundër shqiptarëve dhe atë kundër shqiptarëve patriot, kundër shqiptarëve që e kanë kërcënuar mikun ton, e kanë kërcënuar Serbinë, pra kanë luftu për ta çliruar dheun ton dhe shqiptarizmin nga Serbia. Siç e dini, edhe familja Jashari ka pas probleme me Hashim Thaçin dhe asnjëherë se ka mirëpritur në konakun e tyre. Në një video shihet Rifat Jashari ku i thot Hashim Thaçit mos më hajde mo te shtëpia. Okej? Në një video tjetër Jakup Krasniqi e konfirmon që Hashim Thaçi, Kadri Veseli kanë pas probleme serioze me familjen Jashari. Në një video tjetër me sa kujtoj operatori gjithashtu që i ka shit materialet luftës UÇK-s Serbisë për me prodhu materiale propagandistike kundër UÇK-s, ky Milaim Zeka, ai thot, do më thonë, edhe flet, edhe konfirmon që Hashim Thaçi e kanë sabotu logjistikën e municionit për familjen Jashari. Në një video tjetër, Rexhep Selimi në parlament, i thot Hashim Thaçit, thot, të dua për president aq sa të don familja Jashari. Merreni me mend. Domthon, këto janë gjëra shumë të qarta. Tash, unë ma herët e thash që njerëzit që janë Hagë janë përkitazi me këtë fakt që kanë punu për interesat e Serbisë. I vetmi njeri sipas dëshmive tona që kemi nxjerr dhe pretendimeve të hulumtuara, e ka ditë me qartësi që ka punu për interesat e Serbisë, po del Hashim Thaçi. Jakup Krasniqi u kon pjesë e që atyne. Veprimeve, mirëpo dhe ai tash ligji e dën, e ka përgjegjësinë e vet se ka hartu zotnia deklarata, konferencë, materiale për shtyp, ku kanë lëshu kërcënime për mi dënu njerëzit në mënyrë të pamëshirshme nëse janë me LDK-n ose me Rugovën. E tash, zotni, s'kena shka me të bo, e ke thonë, përballu me to. Qashtu e ki rastin edhe Rexhep Selimit, ku gjykohet për këto dyshime, mirëpo unë personalisht, gjithashtu edhe redaksia jo, nuk besojmë se Rexhep Selimi ose Jakup Krasniqi mund ta kenë ditur ose mund të kenë qenë vetëdijshëm se këto veprime që po i bëjnë janë në fakt me direktiva të interesave të Serbisë dhe të Francës. Ata me sa duket kanë besu ashtu qysh ju është thënë se është e drejtë, është e mirë, nuk e dim cilat kanë qenë motive tjera. Unë do doja që t'i intervistoja këta njerëz drejt për së drejti, nëse më jepet ndonjëherë ndonjë mundësi që ta zbuloj të vërtetën, cilat kanë qenë motivet e tyre mbi të cilat ata kanë marrë vendime të tilla. Mirë po, sigurisht do të ta intervistoj edhe zotin Thaçi, cilat kanë qenë motivet që e kanë motivu atë për ta pranu ofertën e rekrutimit në shërbimin sekret francez. A ka qenë i vetëdijshëm në kohën në kohën e atëhershme se shërbimi sekret francez dhe shteti francez ka qenë në shërbim të Beogradit zyrtar? Domthon, janë pyetje të cilat lëngojnë për përgjigje dhe duhet eventualisht të mirët përgjigje. Redaksia jonë nuk do të pushojë së hulumtuari, ne do të vazhdojmë të hulumtojmë, kërkojmë nga ju, i dashur publik, mbështetjen tuaj. Ju lutem shumë, abononi sa më shumë, abononi me pagesë, në mënyrë që të mund të konsolidojmë buxhet, sepse kjo është e vetmi model me të cilin ne mund të jemi të pavarur, me të cilin ne mund të vazhdojmë të jetojmë edhe t'ju tregojmë tregimet e vërteta, të cilat kanë rëndësi jetike, kanë një rëndësi politike, kanë rëndësi për ndërtimin e shtetit tonë. Të ta keni parasysh që shteti ynë ka filluar të konsolidohet për herë të parë në 7 vjeçarin e fundit. Për 20 vjet rresht u kanë përballë sabotimeve, përballë zhvatjeve, plaçkitjeve sistematike, vrasjeve të politikanëve, vrasjeve të gazetarëve, vrasjeve të secilit njeri, i cili është përpjek me i ndal plaçkitjet, zhvatjet, hajnit të cilat ta i kanë bo, por edhe përpjekjet e tyne për me instalu Serbinë në Kosovë. Prandaj do ta mbajmë këtë valë të shtetndërtimit, do të inkurajojmë gjeneratat e reja të kenë minimumin e standardit politik të gjeneratës së tashme politike të 7 vjeçarit të fundit, edhe duhet t'i inkurajojmë partitë tjera që të reformohen me njerëz që kanë mendësi të qarta, vizion për shtet, vizion për shtet ndërtim, edhe për mi shërby këtij veni, po jo mi shërby bandave kriminale, jo mi shërby plaçkitësve, zhvatësve, jo mi shërby rrjeteve kriminale që gjithashtu janë të lidhura ose me Moskën ose me Beogradin. Kaq kisha për sot. Faleminderit shumë për vëmendjen. Mos harroni edhe një herë, abononi me Kronikat e Barutit, sepse vetëm ky model i financimit nga publiku është modeli i cili e garanton pavarësinë tonë editoriale, integritetin e informacionit dhe marrjen edhe transmetimin e të vërtetës në mënyrë ashtu si që kërkon etika profesionale e integritetit gazetaresk. Unë nuk pranoj me punu në forma tjera, nëse na dështojmë me marë mjaftueshëm abonime me pagesë, që na duhen minimum 2000 deri në tetor të këtij vitit, fatkeqësisht më duhet me mbyll redaksinë gjuhën shqipe, sepse nuk kam mundësi financiare me vazhdu me mbajt. Jam jashtëzakonisht mirënjohës dhe i kënaqur që deri më tash kemi 216 abonues me pagesë në portalin gjuhën shqipe dhe kemi njerëz nga diaspora shqiptar, të cilët vullnetshëm jepin donacione në forma të ndryshme, dikush jep 10 euro, dikush jep 50, dikush jep 100, në një rast, hera e parë që kemi marrë një donacion 1000 funta, ka qenë muaji korrik. Po me sa duket njerëzit janë tu u knaq me faktin e punës tonë që kemi filluar me i shpalos dosjet e Hagës, edhe është jashtëzakonisht e rëndësishme. Ajo çka është një detaj shumë interesant është që postimet e tona lidhur me dosjet e Hagës nuk po i marrin lajkat ose komentet ose angazhimin e publikut në numër të madh, për dallim sa e kemi pas, për shembull, numri i postimeve të tjera. Numri i angazhimit të publikut me postimet tona lidhur me zhvillimet në Hagë në rrjete sociale është jashtëzakonisht i vogël. Kjo tregon ndërkohë që numri i lexuesve në këta artikuj, merrni me mend, artikulli i dytë, pra i djeshmi, ka mrri diku rreth 300.000 lexues deri sot. Sot është artikulli i tretë në publik, është gjithashtu shumë interesant. Mirë po, çka tregon kjo? Që angazhimi ose interaksioni i publikut me postimet lidhur me Hagën në rrjete sociale është jashtëzakonisht i vogël, ndërkohë që interaksioni i publikut në leximin e artikujve lidhur me Hagën po mrrin numrin mbi 300.000 lexues. Çka tregon kjo? Kjo tregon që krejt kjo vala e shpifjeve, rrenave, kërcënimeve që i ka orkestru Shiko Vrastar ndaj meje, ka ndiku me e friksu publikun që mos m'ju dok emni ose mbiemni i dikujt në Facebook, nëse ja bon like postimit që ka të bëj me dosjen e Hagës, ose nëse bën ndonjë koment lidhur me postimin që ka të bëj me dosjen e Hagës, ose nëse e shpërndan çat postim, çat artikull që ka të bëj me dosjen e Hagës. Kjo i bjen që Shiku vrastar me operacionet e tyne klandestine, shpifse, dezinformuese, akuzuese, ti je kriminel, ti je shpion i Serbisë, ti je gjak Serbi, anej knej, këta kanë arrit me bo efektin e tyne që e kanë dasht. Unë i dashën publik, me plot zemër, me plot shpirt, me krejt integritetin tem njerëzor dhe profesional, ju inkurajoj, shpërndani materialet, sepse duke i shpërndar materialet, duke bërë komente në këto materiale në rrjete sociale, duke i nda mendimet tuaja legjitime me të drejtë shqetësuese në këto postime, ju i tregoni Shikut vrastar dhe çdo dorë, dore të zezë, vrastare, kriminale, që i ka vrarë luftëtarët tanë të lirisë, që i ka vrarë gazetarët tanë, që i ka vrarë politikanët tanë, njerëzit me vizion për çlirimin e vendit, që i ka vrarë themeluesit e vërtetë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, e që po përpiqen hajnat, plaçkitësit, zhvatësit, vrasësit, po përpiqen me u paraqit si themelues të UÇK-s, këtyne na duhet me ju tregu që ju jeni të papranueshëm, sepse ju jeni zhvatësa, ju jeni plaçkica, ju jeni njerëz që e keni vra nismën e çlirimit të vendit tonë. Prandaj, ju lutem shumë, ju keni të drejtë absolutisht legjitime me pas guximin, me marr guximin edhe kurajon me i nda e me i shpërnda këto artikuj, sepse është shumë e rëndësishme që sa ma shumë njerëz me i lexu, sa ma shumë njerëz me fol për këto gjetje hulumtuese dhe t'ju tregojmë Shikut vrastar dhe vasalëve të Beogradit me të drejtë e them, sepse këta gjatë gjithë kohës se kanë qenë pushtet kanë nënshkruar marrëveshje në favor të Beogradit. Ju tregojmë pra këtyne që ne e duam një Kosovë të pavarur, sovrane, të shkëputun përfundimisht nga kthetrat e Beogradit gjakatar dhe të shkëputun përfundimisht nga kthetrat e kontrollit të oligarkëve, nga kthetrat e kontrollit të kriminelëve dhe strukturave banditeske që plaçkitin shtëpinë e vet dhe e vjedhin edhe e prishin sado që t'ju jepet mundësia. Ne jemi kundër tyne, prandaj duke shpërndarë këto materiale hulumtuese, ne ua tregojmë atyre udhën që ku është dera deri në shtëpisë. Edhe mirë pafshim. Kaq kisha për sot i dashur publik. Faleminderit shumë për vëmendjen. Unë jam i gatshëm me vazhdu e me u përball me krejt këto sakica që këta po i çojnë drejtimin tem, mi po asnjë prej tyne nuk ka me mujt me më dëmtu, asnjë prej tyne nuk ka me mujt me më zbraps, asnjë prej tyne nuk ka me mujt me më friksu. Unë rroj për të treguar dhe do ta tregoj të vërtetën edhe atëherë kur është e dhimbshme dhe e papërshtatshme, në mënyrë që ne ta kemi një rrugtim të ndritun për të vërtetën se si ta ndërtojmë të ardhmen tonë mbi atë që quhet realitet i prekur dhe i verifikueshëm. Qofshi me shnet, edhe një herë faleminderit shumë për krejt mbështetjen tuaj, faleminderit shumë për krejt bashkërrugtimin që kemi bërë deri më tash, që tash e 3 vjet që unë veproj si gazetar i pavarur me mbështetjen tuaj, por me mbështetjen edhe të mjeteve të mia financiare, edhe unë shpresoj edhe besoj që ju do të abonoheni me shumicë, me pagesë, do t'ju tregoni edhe të tjerëve që të abonohen me pagesë në mënyrë që ne të konsolidojmë buxhet edhe të zbarkojmë në Kosovë si redaksi e plot operative, në mënyrë që jo vetëm të vazhdojmë të hulumtojmë dhe të zbulojmë tema të tjera, Por edhe të ndërtojmë gjenerata të reja gazetareske, sepse vizioni im është që të shkojmë në Kosovë, të rekrutojmë studentët e fakultetit gazetarisë, dhe të fillojmë të trajnojmë ata dhe t'ju japim mundësinë që të bëjnë gazetari siç duhet me u bë, në mënyrë që ta ndikojmë edhe tregun tjetër gazetare, sepse nëse jemi ne të vetmi që bëjmë gazetari me integritet, atyre tjerëve ka me ju ra buka. Pse? Se kërkush nuk i lexon mo, kërkush nuk i këqyr mo. Çka kanë me bo ata? Kanë mu detyru me bo gazetari cilësore. Kështu na e nisim përpara, e vazhdojmë rrugën për të vërtetën, për drejtësi, edhe jam shumë i bindun që kemi me qenë të suksesshëm, por pa mbështetjen publike, unë nuk mundem me bo kurgjë. Pra, ju e keni çelësin n'dorë, prandaj ju lutem shumë, vazhdojmë përpara, tregojini tjerëve, abonohuni edhe vetëm përpara. Qofshim me shnet e mirupafshim raste tjera.